Dinjiteti i munguar edhe sistemit arsimor. Populli duhet të ndryshoj ullheqen. Me 11 qershor, qytetarët e kanë shansin, mundësinë dhe drejtën. E ky ndryshim i ullheqjes e ka edhe emrin e caktuar, edhe numrin po ashtu caktuar. Emrin e ka vetëvendosje, e numrin e ka 35. Dy koalicionet të cilët garojnë kundër neve, jo për Kosovën, janë koalicione si mallra që shiten dhe blien. Duan që çdo gjë në Kosovë, por si ato të shitet e të blien. Duan që edhe Kosovën ta shesin, edhe territorin, edhe pasuritë publike, natyrore, edhe njerëzit. Nga një organizat shumë e respektuar, e mësova sot që 21% fëmijëve të Kosovës jetojnë varfëri. 11% e fëmijëve punojnë, e gati 7% punojnë kushtet vështira. Mbi 60% e fëmijëve pëson dhunë familje. E ndërkohë shkollat janë shkatruar, si që vërtetoj edhe indeksi PISA. Nëse fëmijët janë ardhmja jonë, a duhet lejojmë që të abuzohen kësisoj? Ne fëmijëve do t'u apunsojmë prindrit, që të mos ketë nevoj të punojnë vetë, se fëmijët janë Kosova e së nesërmës. Anën banë Kosovës do të investojmë në arsim që ta përmirsojmë renditjen në PISA, që fëmijët tonë të bëhen të ditur e të menqur. Para 3 vite gjysme, Prishtina guxoi. Guxoi kur askush nuk e priti, guxoi të ndërmarë hapin që të ndryshoj. Dhe këto 3 vjet e gjysë kemi rrugëtuar bashkë. Vazhdojmë të rrugëtojmë bashkë. Mund të kemi probleme, mund t'i humbim disa raste, por sot i kemi punët shumë më mirë se sa që i kemi pas. Sa i përket investimeve, gjithmonë kam betë mrapa. Dhe kam thënë shumë shpesh që të investojmë edhe 3 mandate në Prishtinë, në kodrën e trimave, ndoshta edhe do t'a barazojmë me lagjet e tjera. Sepse ka pas mungesë edhe të infrastrukturës, edhe të ndriqimit, edhe të shërbimeve bazë. Faleminderit edhe një herë, faleminderit përzemërsisht kodra e trimave.